Në komuna të ndryshme. E dua dikur më vonë kryetarin e Vushtrrisë. Uh... Mirëmëngjesi, thirrja e parë për sot, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, Kush na thotë Kush na mirëmëngjesi? thotë mirëmëngjesi? Një ndigjues nga fshati Rastavicë, komuna e Deçanit. Rastavica Deçan, më trego çfarë është problemi i dashtëm. Problemi i dashtëm. Problemi është që që dy javë ditë ndriçim në fshat nuk kemi. Jemi të rrezikuar në mbrëmje, pak si të terrohet e deri në mëngjes, ka nevoja të ndryshme me dal, pe qenë me endacak. Shkaku është që kuvendi komunal nuk e ka pagu, simas KEDS-it, nuk e, nuk e ka pagu Rrymën. Rrymën. Shpe, po, rrymën, shpenzime që i kemi bërë deri tash, po ndigjova nga udhëheqësi i fshatit që kanë thonë që t'i paguajnë qytetarët vetë. Prandaj këta qytetarët ku kanë me i marrë marrë burri dhe me la edhe ata, edhe rrymën që e që argjit të shtëpia e tjera, thash t'ju t'ju njoftoj pak. Faleminderit shumë për njoftimin, do ta kem kryetarin në pjesën e tjetër të emisionit. Më vjen mirë veç edhe fjalë, më vjen mirë që nuk e ka lënë kryetarët e komunave me flajt hiç. Mos i lë me flajt burri dheut, se s'është kiamet i madh.